Numri i familjeve nevojtare si pasoj e krizës rritet dita ditës si pas të dhënave të basis lokale të fshatit Qajl, e cila përmes bamirësve ndimon me 10 familje, numri i nevojtarëve është rritur për 60%. Këtë të dhënë alarmante bëri të ditur Sinan Elezi, kryetari kësaj basie në aksionin e parë humanitar që kishte organizuar për këtë vit. Përmes një familje mërgjimtarësh, e cila me prejardhje ishte nga fshati Vranjovc, Elezi tha se me pak ushqimore do ndihmohen 30 familje nga Gostivari me Rrethin. Ai tha se familja, konkretisht janë babë e bi, që kanë dhuruar 1500 euro për realizim të aksionit humanitar. Unë vë falemenderohem gjithë bamizve, donatorve, jo sot Qalës, për me trajonit të Gostivarit, që me të vërtet këtë krisë ekonomike që e kapi vendin tonë, jo pandemia, jo lufta, jo papullësia, jo nevojtarët nevojshet për mbështetjen e bamizve dhe donatorve. Kjo është për 2023-in e para, këta jonë donatorë, prej Vranjovce, Tran, Gostivar, gjindën me pon Itali, bab e bi, baba dhe vajza, kanë dhënë ka 750 euro, ata jonë shumic 1500 euro, jonë 30 pako që e kanë vlerën ka 50 euro, këta dhe të shkojnë në Qegron, Foren, Qajl, Balindolt, Vjetër, dhe shkojnë Turqont Mod, dhe shkojnë Maliardin e di, dhe shkojnë Sërnov. Nevojtarët janë rrit shumit, si se ne përbalojnë, dhe thëmë janë rrit të ne mojnë këtë 60%, që se ne përbalojnë në vafëri. Elezi bëri të ditur se kjo familje, antartës të cilës janë me punë të përkoshme në Itali, kanë ndihmuar edhe dy herë të tjera nevojtarët. Ndërko, përmes disa bamirësve tjerë, Elezi tha se deri në fund javë, do të shpërndajnë edhe dru për ngroje për 7 familje. Do të kena mas 3 ditve, do të kena për 7 familje drum, që jonë me të vërtet nevojshët, ata jonë donator për Qale për, bamis, për nevojtarët e Qale, që se në bërbaluin, duhen të gjithë anonim, unë vë falemenderohen gjithë sejt, që apin këtë krisë ekonomike dhe zoti vë dhashtë. Kryetari basis lokale të Qajlës, Sinan Elezi, kërkoi bamirësit të solidarizohen me nevojtarët në këtë kohë krize, në veçantë tani në këtë periudhë timri.